Më shumë se 300 qytetarë të Kosovës së mërkurë u bllokuan nëpër pikat kufitare Serbi-Kroaci, në Batrovicë dhe në kufirin me Hungarinë, në pikat kufitare në Shit dhe Subotice të dheu i bardh. Qytetarëve që gjendeshin në autobus nuk u lejoi as të lëvizin përpara dhe as të kthehen pas. Madje ata nuk patën mundësi as të furnizoheshin as me ushqim e medikamente. Gjatë kontrolleve atyre u morën dokumente si dhe secili nga ata thuhet se është marrë në pyetje. Pronari kompanisë të Utatur tregoi për Kanal 10 se ishin bllokuar nga ora 22 e mbrëmjes të së martës. Ne jemi në kufi këtu Bajakov, zona neutrale mes Serbisë dhe Kroacisë. Prom do më ndje, në ora 10:30 mbrëmje, deri këtë moment jemi këtu. Vetë po presim urdhra prej lartit, nuk japim kufar informacion. Lidhur me situatën, kanë reaguar faktor vendore ndërkombëtar. Bashkimi Evropian ka vlerësuar shkelje të marrëveshjes për lirinë e lëvizjes veprimin e autoriteteve të Serbisë. Situata aktuale përbën shkelje të kësaj marrëveshjeje dhe ne i bëjmë thirrje Serbisë që të përmbahet nga veprimet të tilla të njanshme dhe të pakoordinuara dhe t'i kthehet me një herë respektimit të marrëveshjes. Thirrje ndaj Serbisë pati edhe Viola von Kramon, e cila tha se Serbia duhet të ndalojë së turpëruari veten. Serbia duhet të ndalojë së turpruari veten dhe më njëherë t'i lejojë qytetarët me pasaporta dhe letër njoftim të Kosovës të kalojnë kufirin e Batrovcit. Duhet të sigurohet liria lëvizjes së të gjithëve pa diskriminim në bazë të kombësisë. Zëvendës kryeministri ka treguar se i ka njoftuar edhe emisarin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. E kryeministri i vendit Albin Kurti tha se Serbia po akmerret pas dështimit në Asambletë të Këshillit të Evropës. Një ditë pas votimit në favor të antarësimit të Kosovës në Këshill të Evropës, Serbia hakmerret ndaj civilëve kosovar, që nga mëngjesi i sotëm mbi 300 shtetas tanë, përfshirë fëmijë, janë ndaluar arbitrarisht në kufi, janë privuar nga ushqimi dhe medikamentet, shkelje flagrante të drejtave të njeriut. Për vizitë gjatë ditës tek qytetarët kosovar të ndaluar në këto pika kufitare, ishte sekretari i zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Serbi Fatmir Haxholli, i cili edhe tha se rezultatet e fundit në Asambletë të Këshillit të Evropës e kanë nervozuar Serbinë. Bllokimi i rreth 300 qytetarëve duke u mbajtur pasaportat dhe dokumentacionet e udhëtimit është shkelje flagrante jo vetëm e marrëveshjes të Brukselit, por edhe të drejtave universale të njeriut të garantuara me të gjitha konventat ndërkombëtare. Vetëm regjimet më autoritare bllokojnë udhëtarët e një vendi tjetër, me shpjegimin ky është një urdhër nga Beogradi. Lidhur me rastin, Ministria e Punëve të Jashtme doli me një apel për shmangje të kufive me Serbinë për shkak të situatës së krijuar. Gjatë ditës jeton Zulfaj, këshilltari i kryeministrit Albin Kurti ka njoftuar se zëvendës drejtori i policisë së Kosovës Dejan Janković është arrestuar nga policia serbe. Kjo sipas tij është një përpjekje për të përshkallësuar tensione.